A dini vlezër, se prej zbulimeve që e kanë vërtetu, shkencarisht në Amerikë, është se në ditën 13, 14 edhe 15, të çdo muaj të Ramadanit, të më thënë të hënorë, ndodhët një ndryshim të njerëzit. Ndodhët një problem që ata kanë ardhë, dhe më thënë, i kanë pa dhe i kanë shëru vazhdimisht, se divorci më i madhë që kanë ndodhën, që kanë ndodhët, kanë ndodhët në këta ditë. Ditën 13, 14 edhe 15 që ndahat buri prej gruas. Nervos, se në durin njëri tjetëri. Është një rast, di rast, veçanisht dhe më thënë, kur jënë dhe më thënë, disa institucionet veçante dhe më thënë që miren me këshillimin, miren me, dhe më thënë, edukimin e gjeneratave, dhe më thënë, për obligimet e martesës, edukimi e martesës, dhe më thënë, i vërejnë për sendet se, dhe më thënë, i shënon se bashkë në ta ditë, mas shumë t'i vinë njëre që ka vinë edhe ankohën për qështet për problemet familjare. Mirë po, ka anë tjetër, nisoj edhe astronomët kanë vërtetu, se kur jënë këta ditë 13, 14, 15, ndodhin edhe ndryshime ku, ndodhin ndryshime edhe të, më thënë, në, më thënë, ajo është batica, edhe batica si thënë, të detit. Edhe ajri, edhe të më thënë, shumë sende ndryshojnë. Si ndikimi këtive sendeve, ndikohet, më thënë, të bëhet ndryshimi dhe njëriut, ku ma shumë i lëviz gjaku, pra ne, ka qenë prej sunetit, pejgamberi sa ka kalzu neve këtë. Bile të juak ishte drugu Arabve, dhe më thënë, ata rekullit shkencore që kajnë për gjdo ajet edhe për gjdo fars në Kur'an ose obligim, asë njerës kishin me besu njerës, se nuk ka tjenë koha edhe nuk ka tjenë të asaj gradës që ata kishin me edit urcit e këtyre sendeve. Mirë po, Allah o dhe të tu, dhe më thënë kjo është që si shenjë, juri dhe Allah o bikë më rjusur, Allah o dhe të juve thëtë ja dhënë lehtësimin, lehtësimin që vinë koha që ndoshtë në shkencarët më thënë e vërtetojnë se agjerit kjo këtë më thënë e se do në me kalu malet për krizave, malet dhe më thënë për smundjeve për sendeve, të du të me agjeru këtë. A ne, a duhet për herë, ata me i pritë këtë në thujnë seve përdorimi një sfakut, thëtë që ka shumë i dobishëm. Thëtë, mbajtja e mjekrës për shembul, nështë e kini ndi këtë kjo është gullë miri, dhe më thënë imbron njerëzit prej kancerit të likurës, edhe sende tjera. Ne, elhamdulillah, mote e jonë është vokalu, semihana vë atana, qka thënë ata, ndëgjuam, edhe respektuam. Që këtu dallojnë besimtarët, që këtu dallojnë muslimanët, më thënë, qka në gjenerata, në qytete, dallojnë muslimanët në shekuj. Sahabët e kam pasë që këtë moto, e kuptu mu, se kuptu, më kari, se mjë në avatana.